بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. فلندريم ذا لدريمة تاكوين الله عز وجل ندرسا صلوات ذا سلامة شوشن بمحمد صلى الله عليه وسلم بي فاميلين اتي تندرشم بي شوكت اتي بسنك ذا بي تجيت اتاشا ندييكن ذا باسوين روغن اتورا ديرن اديتن اجوكيمن. Shikues të nderuar, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Sërish takohemi në emisionin ton të rregullt, që po mundohemi në këtë emision të flasim për pejgamberët e Allahut Azza wa Jall. Dhe emisioni është pejgamberët shëmbulltyr për njerëzimin. Dhe padyshim që shëmbulltyra e pejgamberve është diçka që i plotëson boshllëqet që njeri ka nevoj për tonë në jetën e kësaj bote. Dhe për këtë shkak, Allahu Azza wa Jall që ti plëtsoj boshloqet që njerëzit kanë nevoj në to të kanë dikën si pris, që në to njerëzit kanë nevoj të ashojnë dikën se si ka vepru, pastaj këta të ndjekin dhe të veprojnë atë punë. Për këtë, pikrisht për këtë, Allahu Azza wa Jall i dërgaj pejgamberët dhe na urdhëroi neve që ti ndjekim dhe ti pasojmë dhe të mësojmë prej tregimeve, ngjarjeve dhe udhëzimeve të tyre. Ne jemi duke bisedu në disa emisione për Ibrahimin alayhi salatu wasalam. Ibrahimi alayhi salatu wasalam, ashtu siç e kemi përmend, që ishte njëri më i përzgjedhur i Allahut azza wa jall pas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe ishte bab i të gjithë pejgamberve. Dhe kishte shumë specifika dhe veçori, dhe Allahu Azza wa Jall e ndëroi shumë ata, dhe këtë ndërim nuk e arriti Ibrahimi vetëm se pasi që të gjitha sprovat që Allahu Azza wa Jall i sprovoi me to i te i kaloi në formën më të bukur dhe në formën ashtu siç e takon një robi të mirë dhe të ndëgjueshëm ndaj Allahu subhanahu wa taala. Përmendëm se Allahu Azza wa Jall ja dhuroi një fëmijë në pleshri, ai ishte Ismail alayhi salatu wasalam. Dhe këtë fëmijë Ibrahim alayhi salatu wasalam e kishte pas një kohe të gjatë që nuk kishte fëmijë dhe kishte nevojë shumë që ta plotësonte atë boshllëkën të qenurit prind, sepse kjo është prej natyrës që Allahu Azza wa Jall i ka krijuar të njerëzit. Allahu Azza wa Jall ja dha Ismailin alayhi salatu wasalam, por nuk ja la shumë që ta shijonte atë, por i urdhëroi që ti vendos në një vend ku nuk kishte asnjë bim, ashtu siç e kemi përmendur në takimin e kaluam. Dhe Ibrahimi alayhi salatu wasalam i pa luhatur dhe i pa lëkundur fare e realizoi, e zbatoi këtë urdhër të Allahut Azza wa Jall dhe e dërgoi, do të thotë, birin e tij bashkë me gruan e tij që kishte Hajar, i lanë në një atë vend që Allahu e përshkruan fi wadin ghayri dhi zara, në një lugin që nuk ishte asnjë lloj shenje të jetës së gjallërisë dhe kështu me radhë. Aty nuk binte asgjë, i la aty vetëm për me tregu në nështrimin dhe ndëgjueshmërinë e tij ndaj Allahu subhanahu wa taala. Pastaj u kthy dhe bëri atë duan që e përmendëm takimin e kaluam, që duan e filloi duke lutur Allahun azza wa jall për te dhe për pasarësit e ti që të jenë muahidin, të ecin në rrugën e pastër të besimit. Pastaj bëri dua që Allahu Azza wa Jall t'ja bën ati të mundshëm që ta falë vazhdimisht namazin, po edhe pasarësit e ti t'jenë namazli që fali namaz, dhe atë dua që e kemi përmend në takimin e kalum. Pas kësaj sprove të Ibrahimit alayhi salatu wasalam dhe atë që e përmendëm se si erdhi deri tek dalja e burimit të Zemzemit, dhe si Xhibrili erdhi dhe me krahun e tij na, do thotë, e shpoi atë tokën dhe filloi me lejen Allahut Azza wa Jall të dalë të burojë Zemzemi. Pas kësaj Ibrahim alayhi salatu wasallam, ne përmendëm që ai u kthy tek gruaja e tij e parë që ishte Sara. Ibrahim alayhi salatu wasallam pasi që u kthy atje, dhe e përmendëm se Ismaili, do thot, i vogël aty fillon që rreth ti dhe rreth ujit dhe rreth ati burimit të Zemzemit fillon që të mblidhen disa fise, gjurhëm dhe kahtan dhe kështu me radhë, dhe fillon që aty të bëhet një vend banim
që do thot Ismaili alayhi salatu wasalam filloi ato të mësoj gjuhën arabe dhe filloi të shoqërohet me ta dhe pastaj kemi përmend që edhe martuohet prej tyre. Ibrahimit alayhi salatu wasalam Allahu azza wa jall ja ka përgatitur një sprovë të radhës. Ajo ishte një sprovë që ndoshta në shikim të parë është sprova më e madhe që e ka godit në rrafshin aspektin njerëzor. Ajo është sprova që Allahu Azza wa Jall këtë dhunti që ja dha këtë birë, këtë djalë që ja dha në atë moshën e shtymë të pleqërisë, ju vetëm se e urdhëroi që të bën hijrat të largon atje, por e urdhëroi tashmë një urdhër të radhës. Ajo ishte që këtë djalë ti nuk e ki afër syve, e ki largë, nuk po e sheh shpesh, por zemra jote shumë ka fillu që të lidhët me te. Dhe atë lidhje du që ta këput është ti, do të ndërpresh, që mos të ketë qasje dikush, mos të mbulën zemrën tënde, dashuria ndaj askujt, pos në dashuria ndaj Allahu Subhanehu wa Ta'ala. Për këtë, Ibrahimi a.s. urdhrohet nga ana Allahu Azza wa Jall, që të shkaj dhe të takoj birin e tina, por tash ju për diçka tjetër, po të takoj atë që të flijaj, që të bëj kurban, që të therë, sepse kjo ishte urdhri Allahut Subhanehu wa Ta'ala. Allahu Azza wa Jall e përshkrum këtë në surën Safat, thotë Allahu Azza wa Jall, Rabbi, habli mina salihin, duhaja e Ibrahimi që ishte ozot, mje pasarës të hajret, të mirë, të dobeshëm, Allahu Azza wa Jall thot fa basharnahu bi ghulamin halim, na ja e përgëzum dhe ja dham një djal të meqëm të butë të urt, ai ishte Ismail alayhi salatu wasalam. Falamma balagha ma'ahu as-sa'y qala ya bunay inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Pasi që Allahu e përshkruan, pasi që biri i tij Ismaili u rrit dhe e kaloi atë fazën e fëmijërisë, po u bën një djal, nuk po them që ishte djalë i ri, po ishte halon atë fazën që nuk kishte hyrë në moshën madhore, por ishte në moshën 12, 13, 14 vjeçare, që do të thotë kishte mundësi që dikush të përfiton prej tij, kishte mundësi që deri më tash krejt atë mund që kishin dhënë baba dhe nëna e tij për të t'ia shohin frytet që tash këtë botë i ndëgjueshëm dhe t'jetë afër tyre dhe t'i ndihmoj ata. Allahu thotë falemma belega ma'hu sa'ja, kur filloj që aj të rritet dhe të jetë në ofër tyre, të ndihmoj ata të ecë prapa tyre, që do të thot tash atë investimin kanë mundësi që ta shohin të kë, të kë djallë. Do të thot është rrit dhe është në shërbim të prindve të ti. Allah thot belega ma'hu sa'ja, kale ja bunej, kur orret arritje këtë shkallë, këtë mosh, Ibrahimit alayhi salatu wasalam Allahu i tha nëpërmes një ëndre që e pa, e që ëndrat e pejgamberëve janë shpallje, janë wahi, fa inni ara fil manami anni adhbahuk, o Biriam, o Ismail, unë po të shoh në ëndër se unë duhet me të therr ty, me të fliju, me të bëj kurban. Këtë ëndër kush po ja dërgon Ibrahimit alayhi salatu wasalam? Allahu Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall pe urdhëron që ta therr birin e tij të vetëm. Ai ishte Ismaili alayhi salatu wasalam. Dhe Ibrahimi më thotë ja bunayya inni ara fil manam. O biri im, unë jam duke të pa në ëndër duke të therr ty. Fanzur madha tara. Çka po mendon ti? Këtu nuk ishte pozita që shprehe mendimin tani e diskutojmë, jo, sepse kjo ishte urdhri Allahut Azza wa Jall. Po forma e shprehjes së kësaj te Ibrahim alayhis salam ishte shumë e butë, saqë i tha fanzur madha tara. O djali jam, çka po ta mërmendja ty? Një bab i tillë nuk ka dyshim se kemi pas një birë të tillë që edhe ai do të jetë i dorëzuar tek Allahu Azza wa Jall. Dhe i thot Ismaili alayhis salam qala ya abati fa'al ma tu'mar, o babaim vepro atë çka je urdhëru, se te gjiduni inshallahu min as-sabirin, me lena Allahut azza wa jall kimë mjet mu prej sabërlidhe. Thot Allahu azza wa jall falamma aslama wa tallahu lil jabin, kur ata çtë dy u dorzuun
në urdhrin Allahut Azza wa Jall. Që të dy, edhe biri, edhe baba, u dorzu në atë urdhër të Allahut Subhanehu ve Teala që ta therë Ibrahim i birin e tij Ismailin. Wa tallahu lil jabin, ju vetëm që u dorzuan, po tash dorzimi i brendshëm rezultoi edhe jashtë, e mori e shtriu birin e tij. Edhe e mori atë farë mjetin prerës, thika për çka ishte në dorë. Wa nadaynahu an ya Ibrahim, Allahu azza wa jall tash ndërhën. An ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, o Ibrahim, ti vetëm se e realizove, e çove në vend atë ëndër tona. Ti mu veç e kryve atë që të obligum apo të sprovum e te. Allahu azza wa jall thot: "Wa nadaynahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya." Allahu drejt për së drejti, siç i pa thën zjarrit, shpëto Ibrahimin, edhe këtu Allahu drejt për së drejti tha: "Wa nadaynahu ne thiram tham, o Ibrahim, e kryve ti emanetin, e qove në vend urdhrin në formën më të mirë. Ti e kryve atë ashtu siç ne kërkuam, ama nuk ishte qëllimi jon mi bëj dëm birit tonë fëmis, Ibrahimit, Ismailit, a.s. Po qëllimi jonë ishte që ti me shprej gadishmërin për me fliu për hirtë Allahot a Zogjel, edhe ma dashurin tonë. Gjithashtu, ishte edhe sprov për birin tonë me tregu a është i dorzum të ka Allahu a Zogjel, ashtu si gjithuhet apo ju. Pastaj Allahu a Zogjel, thot, inna ke dhalike në gjëzil në muhsinin, ne kështu i shpërblejmë bëmirësat. Çfarë shpërblimi ishte kjo? Shpërblimi ishte se Allahu Azza wa Jall duke ja nxjerr dashurinë prej zemrës Ibrahimit ndaj Ismailit alayhi salatu wasalam, e mbushi atë zemrë me iman dhe me bindje dhe me dashuri ndaj Allahut Azza wa Jall. Dhe gjithashtu, me momentin që biri u dorzu para këtij urdhri të Allahut Azza wa Jall, Allahu Azza wa Jall e mori dhe e shpërblei edhe atë birë Ismailin a.s. dhe jo një shpërblim të zakonshëm, po e shpërblej që prej lozës ti, Allahu a.s. e nxjerri Muhammedin sallallahu a.s. që është mburja e të gjitha krijesave deri në ditën e gjykimit. Është mburje për të gjitha krijesat deri në ditën e gjykimit e ekzistimi i një njerit si kurse Muhammedin sallallahu a.s. dhe ardhja ti nga loza e Ismailit a.s. Për këtë shkak, në momentin që ai e shprehi dorëzimin ndaj urdhrit të Allahut Azza wa Jall dhe e shprehi gatishmërinë për me u përgjigj asaj ftese, Allahu Azza wa Jall tha, kam u shpërbly ky veprim juve. Kam u shpërbly ky veprim juve, Ibrahimin alayhi salatu wasalam ela imam pres të njerëzimit deri në ditën e gjykimit. Të gjithë popujt, të gjitha fetë, të gjithë e madhrojnë Ibrahimin alayhi salatu wasalam. Të gjithë thirrën në emrin e tij. Të gjithë mundohen që ata përvetësojnë Ibrahimin alayhi salatu wasalam. Ishte i dorëzuar tek Allahu Azza wa Jall. Ishte rob i ndëgjueshëm, rob i dorëzuar tek urdhrat e Allahut Azza wa Jall. Allahu e la që përmendja e tij na ka më mbet deri në ditën e gjykimit. Pastaj në anën tjetër, Ismaili alayhi salatu wasalam, edhe ai shpreh dorëzimin e plot ndaj urdhrit të Allahut Azza wa Jall. Edhe atë Allahu Azza wa Jall e la që krijesa më e ndershme, krijesa për të cilën kanë nevojë të gjithë në ditën e gjykimit, pa përjashtim, edhe pejgamberët kanë nevojë që ai të kërkojë leje për me fillu ditë e gjykimit, të kërkojë shefat tek Allahu Azza wa Jall, ai është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që kjo krijesë ka qenë ndershme, që nuk ka krijesë më të vlefshme që ka ecën këtë fëtyrë tokës, dhe nuk ka kryes më dashur të ka Allahu Azza wa Jall, përvesh përpos Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kjo kryes, kjo njëri dhvi nga loza e Ismailit alaihi sallatu wasallam. Për këtë shkak, Allahu Azza wa Jall thët, inna hadha lehu al bala ul mubin, më dëvërtit kjo ishte një bela, një sprov shumë e qartë, shumë e madhe, për shkak se të gjitha sprovat pa pik dyshime me të zlatë usprovë Ibrahim a.s. ishin të ronda, shumë. Por natyra i kësaj usprovë ishte diçka tjetër, sepse kishte të bëj me një raport bab-bir. E kjo lidhje tash përveç atyve lidhjeve që jënë lidhja islamit, lidhja e
do të thotë të qenër të dytë, një të njëtë në rrugë, të qenër të dytë të dorëzun të ka Allahu Azza wa Jalla, dhe kështu më radhë, lidhja e gjakut, lidhja e natyrshmërisë që Allahu Azza wa Jalla ka vendus që biri të doj, babën e ti dhe babat të doj, birin e ti, dhe të kanë në mëshirë reciproke mes tëre, Allahu Azza wa Jalla, dhe ishi me të regu që kjo sprovë ishte belaun mubin, një sprovë shumë e madhe dhe shumë e qartë. Por, selamun ala Ibrahim pas kësa jarë. Po që ja qoftë mbi Ibrahimin alayhi salatu wasalam, që ai gjithmonë e kishte sinonim të jetës tij, aslamtu li rabbil alamin, ju kom dorzu Allahut azza wa jalla, zotit të botrave. Gjithmonë e kishte motot të tij gjithkon, unë jam i dorzuar tek Allahu subhanahu wa taala. Edhe këtë sprov kaq të madhe, Ibrahimi alayhi salatu wasalam e tej kalaj në formën më të përsosur dhe më të mirë, dhe nuk ka mundësi që dikush ta te i kalen një sprov, sikur se e kishte te i kalu Ibrahimi alayhi salatu wasalam. Pa dyshim, nëse ndalemi dhe meditojmë rrethsaj, e shohim se Ibrahimit ju dha ky fëmi pas një moshe shumë të shtyme. Që do thot, shumë kishte vujt për me pas një birë tilë, për me pas një djalë, për me pas dikon që e therat o baba. Edhe ky për me pas një birë që e thirë o birë e em. Pas kësaj, Allahu Azza wa Jalla e sprovej që të jeton larg ti, edhe kjo ishte një sprovë, dhe të gjithë prind të cilët i kanë fëmijë larg tyre, e dinë se çfarë vujtje ka zemra tyre për ata që i kanë larg. Dhe të gjithë bijtë që janë apo bijat që janë larg prindëve tyre, e dinë se çfarë malli kanë zemrat e tyre për prindët e tyre. Allahu dhe me këtë e pas provu. Po tash kësaj jashtoi edhe më shumë. Ajo ishte që tash e dinë që ekziston as gjallë dikon. Tash shko edhe ekzekutu, me dorën tonë, flio për hirë të Allahut Azza wa Jalla. Kjo realisht nuk ishte kërkume prej ti flijimi, sepse Allahu ndërhyjtë dhe nuk e la me fliju, nuk e la me bo kurban, por ishte për qëllim me të regu dorëzimin e pëllohën dhe Allahu Subhanahu wa Ta'ala, edhe me të regu se me këtë moment që e ka marra i shpatën dhe ka vendusën në biqafën e birit të ti, ai që ato momente i ka shkëput të gjitha lidhjet e zamrës time me dikën tjetër posa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kjo ishte mësim shumë madhështor që e mësojmë nga Ibrahimi alayhis salam dhe pikërisht nga kjo ngjarje. Pastaj Allahu Azza wa Jalla në këtë moment kur ai realizoi këtë ëndër të tij dhe që ishte shpallje këtë urdhër të Allahut Azza wa Jalla, Allahu Azza wa Jalla thotë: "Fabashsharnahu bi Ishaqa nabiyyan min as-salihin." Na ja zbretëm ati gjithësese një dash dhe ata e bëri kurban vend birit ti dhe vazhdo në thëtë Allahu Azza wa Jalla, ne e përgëzum në atë moment të e patën një djallë që edhe këto ke i gadishëm, ke në gjene gadishmërje që me fliju për hirtë Allahu Azza wa Jalla, ne po të përgëzoj me një tjetër. Allahu e përgëzoj me Ishakun dhe i tha nebijen mine salihin. Ishaku, i cilë është pejgamber dhe rëbë shumë i mirë, i Allahut Azza wa Jalla. Ai kështë e bërë dua, Rabbi gjalni, Rabbi hebli min e salihin, o Zotë, jepëm pasars të mirë, të ndëgjushëm, rëbë të ndëgjushëm, edhe të nështrum dhe te, Allahu Azza wa Jalla, edhe Ismailin, dhe Ismaili e dëshmoj që është i ndëgjushëm dhe i nështrum dhe Allahut Azza wa Jalla. Dhe tash, pas këti momenti, Allahu e përgëzën me një birë tjetër, që ka më quajtën Ishak dhe ka më qenë nëbi, pejgamber, dhe ka me qenë për i robëve të mirë të Allahut Subhanehu wa Ta'ala. Kush e qëtë knashtin Allah të zogjel para gjdo knashtije, dhe kush e qëtë urdrin Allah të zogjel para gjdo urdri, pa dyshim që Allahu a zogjel ka mi a shpërblyate. Allahu a zogjel pa dyshim ka me falenderuat dhe prim të ti. Ky ishte në gjendje, birin e vetëm e ekzekutu, Allahu atë e shpëtoj, për ja dha dhe një bir tjetër, Ishakun, alaihi salatu e selam. Dhe pejgamberi, alaihi salatu e selam, ka të regu që, men të ra këshej e lillah, wadahu lau khajra mi dhali. Kush e len një pun për Allahu në zogjel? Allahu kom ja zavënsu me dishka matë mirë. Kush e kryn një pun për Allahu në zogjel? Allahu a zogjel kom ja për në ati bereqet dhe kom ja shumë fishu dhe kom i dhonën të mira të shumë fishta, përshka gëdishmërës e ti për me sakrifiku në rrugë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Pas kësaj, Ibrahimi alayhi salatu wa salam e la prap birin e ti atë, Ismailin, dhe prap u thëj dhe u këthy tek
tokat e shamit ku jetante me bashkëshortën e ti të parë mesarën. Allahu Azza wa Jall e urdhëroi me një urdhër tjetër që i tha ku e kilon birin ton atë. Aty është shtëpia ime e lashtë, Beitul Atiq. Duhet që të shkosh dhe të ngritësh muret e saj. Pas një pauze të shkurt, rikthehemi për të tregu se Ibrahimi a.s. bashkë me Ismailin a.s. si e ndërtu në qabën dhe gjatë ndërtimit saj që ka thënin ata. Pas një pauze të shkurt, rikthehemi insha Allah. Shikues të nderuar, rikthehemi që të tregojmë pjesën e mbetur të tregimit të Ibrahimit a.s. Ne përmendëm që Allahu Azza wa Jall tash e urdhëroi Ibrahimin a.s. që të shkon aty ku e la birin e tij, do thotë në Mekën e Shenjtë, dhe tha aty është shtëpia ime e lashtë, qabeja, dhe ngritje ti bashkë me birin tënd muret e saj. Thotë Allahu Azza wa Jall, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم كور الله عز وجل أوردر إبراهيم عليه الصلاة والسلام تش تندرتاي تنغريت مورت شتبيس لاش تشابس باشك مع بيرنتي إسماعيل ذكتا دو دوك اكرو كت بون دو دوك بارت غور دوك اندرتو muret e qabës, bënin dua, Rabbena të kabbel minna, u zotë jonë, për anana këtë vepër që jem duke bërë, të kabbel minna, inek anë të semi ul alim, me dëvërtit, ti e aj që ndëgjën dhe din gjithë gjë. Dhe të thotë, Allahu Azza wa Jall e urdhëroi Ibrahimin që të ndërtojnë të këtë shtëpi, dhe bashkë me të të punën të dhe biri ti, dhe Ibrahimi a.s. ishte ai që ndërtonte, ndërsa Ismaili a.s. ishte ai që ja sjellte, do të thotë, gurt që Ibrahimi ti ndërtonte murin e qabës. Gjatë ndërtimit të kësaj shtëpie të Allahut Azza wa Jall qabës, fillun muret që të ngriten bukur nalt, dhe Ibrahimi a.s. nuk mundte që ti vendoste gurt nalt, hipi mbi një gure dhe mbi te ungrit pak ma lartë që t'i vendos gurt e pjesës së sipërme të qabës dhe ai vend, ai gurin të cënë shkeli Ibrahimi a.s. mu qojtë makamu Ibrahim vendi ku mbetën gjurëm të Ibrahimit a.s. se Allahu Azza wa Jall përmelon gjurëm se këtu ka qenë Ibrahimi dhe ka punu dhe jenë argumente qarta për ju bëri që gurit të zbutet dhe këmë të Ibrahimit a.s. lënë gjurëm fërkemt në te. Dhe kjo ekziston edhe deri në ditët e sotme në qabën e bekume. Ti kthehemi ajeteve të Kur'anit se si babe birë e ndërtu në qabën dhe se si për herë të parë thret Ibrahimi a.s. që njerëzit vinë dhe ta vizitojnë këtë vend të shajt dhe këtë shtëpi të madhe të Allahu subhanahu wa ta'ala. Thotë Allahu Azza wa Jall në ajetin që e përmendëm pak më herët, se Ibrahimi edhe Ismaili i ngritën muret e qabës duke bërë dua o Zotë jonë për anana këtë vepër të mirë që im duke bërë, sepse tia i që ndëgjën dhe sheh gjithë sen. Rabbena, wa gjaalna muslimejni leke wa min dhurrijetina, o Zotë, bëna neve të dyve, musliman, rab të nënshtrum dhe të dorëzum dajteje, por u amin dhurrijetina umet e muslimet e lek, edhe nga pasardësit ton, bëne një pjesë, një umet që jenë të dorëzum dajteje, jenë musliman, u erina menasikena dhe mundësana o zëtë që të shuhim duke u kry ceremonia e haqit, duke ardhë njerëzit që me të adhuru ty në këtë vend të shajt, u tubë alejna dhe falë në mëkatët, dhe prananaj pendimin, inne ka entët të wabur rahim, me dëvërtit ti aj që pranan
pendimin dhe je shumë i mëshirshëm. Rabbena wa ba'ath fihim rasulan. O Zoti jam, o Zoti ynë, dërga prej tyre, është përshëllim prej pasarzve tonë, rasulen një pejgamber. Jetë lu alejhim ajatike që ka mualezu atyve ajetet e tua, librat e tua, të shajta, wa ju allimuhum l'kitabe wa l'hikme, dhe ka mua mësu atyre librin edhe urtësin, wa ju zekihim dhe ka mi pastruata nga gjdo ndysir. Thot, inne ka ente l'azizu l'hakim, me dëvërtet ti e l'aziz edhe l'hakim, i plët fuqeshëm dhe i urt në veprimet e tua. Wa me jërë gabu amillet i Ibrahime, illa me nësefja nefse. Nuk ndodhë që dikush t'ja këthen shpinën rrugës dhe fesë Ibrahimit alayhi salatu wasalam vetëm se ai që është mendje lehtë. Wala qad istafainahu fi dunya, ne e kemi ngritur atë në këtë dunjë dhe në ahiret inhu fi al-akhirati lamin as-salihin, në ahiret ai ka më qenë prej njerëzve të mirë. Thot Allahu azza wajal in qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin, kur zoti yt i tha atij Ibrahimit dorzohu, ai tha ju kom dorzu Allahu azza wajal, Zotit të botëve. Këto ajete flasin që Ibrahimi a.s. duke ndërtu qabën, tempullin e shajt, shpin më të lasht Allah të zogjelën fëtyr tokës, si që transmetan, Ebu Dherri, kër e kështë e pyt pejgamberin sallallahu a.s. se cila është shpia parë që është vendos në tokë për të adhuru Allah të zogjelën te, tha qabëja është. Pa dyshem, që kjo shtëpi e shajnë dhe me urdrin Allah të zëgjel duke e ndërtu dhe mu adhuru Allahu azëgjel i vetëm një atë, nuk ka pikë dyshim se ishte vepër e mirë. Duke e kry këtë vepër, a i thënë të Rabbena të kabel minna, o Zotë janë, pranana këtë vepër. Kishte e frikë se mos nuk po i pranohet vepra. Mos po i pranohet kjo i badet i madhë. Për këtë shkak, zemra besimtarit asë njëherë nuk mundet me qenë e sigurt se vepra tina është 100% e pranume. Por shkak, sepse ne nuk e dim se ai kemi bërë vepra ashtu si që meriton Allahu Azogjel, që kjo vepra jun ka që vogël, ka që thjesht me qenë e pranume të ka Allahu Azogjel. Për këtë, shenjë e besimtarit është që vazhdimisht, edhe nëse është duke bu një vepër shumë të madhe, e që Allahu e ka urdhru me te, e që është duke i krymë formën më të përsosur, nuk duhet që kjo të rezulton me mendje madhësi tek ai, po me nënshtrim, edhe me frikë, edhe me atë ndjenjen se a thua a kam më pranu kjo vepër. Për shkak se sado që të bësh për Allahun azza wa jall, ajo që ai ka bërë për ty është shumë më e madhe. Për këtë shkak këta e ndërtonin çabën dhe thonë o Zot pranana, pranana këtë vepër. Bënin dua. A ka dikush i cili pasi që të kry një vepër kaq madhështore e ka ndjenjën e frikës se o Zot nështa nuk më pranohet për këtë pët lutë në ty prana. Besimtari duhet që vazhdimisht çdo vepër ti të mundohet të kurorizoj me dua për pranim. E jo, pasi që të kry një vepërën, ajo vepër atina me qenë shkaktar që këto me godit mendjemalsia. Asese, sepse mendjemalsia është ajo që ti shkatron veprat. Ujbi, vetë pëlqimi, është aje që ti shkatron, ti asgjëson të gjitha veprat. Për këtë shkak, duke bë dhe veprën më të mirë, që pa dyshim që këta ishin të sinqert në atë vepër, pa dyshim që ishin të e kryin formën më të bukur, ama vazhdimisht kishin nevoj për kërkim të kabulit, pranimit të kallahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj, gjeja e dytë është se këta e dëshmonin gjdo vend dhe në gjdo kohë dhe në çdo mënyrë dorëzimin e tyre ndaj urdhrave të Allahut azza wajel, dorëzimin e tyre ndaj Allahut subhanahu wa taala. Për këtë shkak thon waj'alna muslimin lak, na bëni veç të jemi të dorëzuar tek ti. Po edhe ata që vin pas meje dhe pas neje, pas nesh, të janë të dorëzuar. Dorëzimi është anija vetme e shpëtimit. Ai njeriu i cili dorëzohet Allahut azza wajel dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i dorëzohet me një fjalë islamit dhe urdhrat e tij pranon ndalesat e tij, mundohet që të largohet aty në sot ka mundësi dhe çështjeve të besimit që quhen domethënë gajbiat, çështjet e mshefta
që njeri nuk i sheh, por jam të kërkuar për mi besu, të gjithat i beson dhe i dorëzohet dhe nuk mundohet që me mendjen e ti apo me diçka nga faktor të jashtëm të ti refuzoj apo të shpreh dyshimet e ti ndaj çështjeve të besimit, kjo është i dorëzum. E Ibrahimi a.s. dhe Ismaili a.s. dhe të gjithë pejgambert ishin të dorëzum në çështjet që Allahu Azza wa Jalla kishte e thirrur ata të besojnë apo të ti praktikojnë ato. Për këtë shkak, dorëzimi është boshti i shpëtimit. Dorëzimi në urdhrat e Allahut dhe në urdhrat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe mos refuzimi dhe mos shprehja e dyshimeve dhe hamendjeve në ato lajme që vijnë ka Allahu dhe nga pejgamberi alaihi salatu wasallam. Pastaj Allahu Azza wa Jalla përmend që këta duke ndërtu çabën bënin dua që Allahu t'ju jep pasardhës të hajrit, të cilët kanë me bart këtë emanet dhe kanë me qenë trashëgimtar të librit, trashëgimtar të urtësisë, kanë me qenë ata të cilët kanë mi thirr njerëzit në rrugë të Allahut, kanë mi thirr njerëzit në pastrimin e zemrave tyre nga çdo gjë që i njëllos apo i ndyt ato. Allahu Azza wa Jalla përmend që Ibrahimi alayhi salatu wasalam tha dërgoj një pejgamber që kam ja u lexuar atë librin e Allahut Azza wa Jalla. Wa yuallimuhum al-kitaba. Kam ja mësua aty me librin, kam ja u lexuar dhe kam ua mësua aty me librin. Edhe kam ua mësua aty urtësinë, edhe kam i pastruar ato. Kam i pastruar ata. Pastrimi është për çdo kam ua mësua aty me tazkiyatu nafs, pastrimin e zemrave tona, e shpirtrave tona nga çdo sancë që mundet mua prish aty në veprat e zemrës. Dhe Allahu Azza wa Jalla pa dyshim që ja pranoi këtë lutje Ibrahimit alayhi salatu wasalam dhe dërgoi nga loza e tij dhe nga loza e birit të tij Ismailit alayhi salatu wasalam Muhammedin sallallahu alayhi wasallam që u lexoi dhe u mësoi njerëzve librin më madhështor të Allahut Azza wa Jalla, librin që është i vlefshëm për çdo kohë dhe për çdo vend dhe nuk ka libër pas ti dhe nuk ka diçka që vjen dhe e derogon atë pas Kur'anit, do thot nuk ka asnjë libër, asnjë shpallje tjetër, vule të gjitha shpalljeve të Allahut Azza wa Jalla, ja u lexon aty në Kur'anin dhe i thirrte ata në mësimin e librit, do thot në mësimin e dispozitave të Kur'anit dhe në mësimin e al-hikme, e urtësisë, e që kjo është për çdo suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, wa yuzakkihim, dhe i pastronte ata, është për qëllim u amësën të atyre besimin e pastër, u amësën të atyre qiltërsin, ikhlasin, u amësën të atyre sidkun me qenjëri besnik, u amësën të atyre të gjitha veprat e mira të zemrës dhe të njitën ku indalën të nga gjera që u aprishën atyre besimin dhe u anëzin atyre zemrat atyre. Pasaj Allahu Azza wa Jalla përmenë se, wa men yarghabu an millati Ibrahim, illa men safiha nafsuh, kush ja kthen shpinën Ibrahimit dhe mësimeve të Ibrahimit alayhi salatu wasalam, le të din që safiha nafsuhu e ka shpall veten se është mendje lehtë dhe është pa mend fare. Për shkak se a i kthehet shpina mësimeve të një njeri sikurse Ibrahimi alayhi salatu wasalam. Për këtë shkak Allahu thot ai i cili largohet dhe nuk don mësimeve të Ibrahimit alayhi salatu wasalam, mi ec ashtu siç duhet, thot le të din se ai ka nënshkruar që është prej të falimentuarve, sepse Allahu Azza wa Jalla te kishte përzgjedhur në dynjë dhe në ahiret dhe e kishte bërë prej njerëzve të mirë. Edhe Allahu Azza wa Jalla kur e përmend se minas salihin ka qenë prej të mirëve, Allahu thot sepse ne i tham atij aslim, dorzohu, bëhu musliman, bëhu i nënshtruar ndaj Allahut Azza wa Jalla, qala aslamtu li rabbil alamin, ai men her tha un jam i dorzuar, un jam musliman, un jam ai që ndjek rrugën e Zotit të botrave. Pas kësaj, pasi që e ndërtu në qabën, Allahu Azza wa Jalla i tha Ibrahimit a.s. o edhim fin nasi bil haqjë. Thirri njerës që të vinë të abojnë haqjën. Djetarët kanë diskutu se a ishte qabja e ndërtu me para Ibrahimit a.s. apo Ibrahimi a.s. ishte i pari që e ka ndërtu atë. Disa nga djetarë thonë se qabja ishte ndërtu me para Ibrahimit a.s.
disa thonë që i kishin ndërtu melekët, disa përmendin që i kishte ndërtu Ademi alayhi salatu wasalam dhe kishte bër Ademi i pari tawaf rreth asaj do të thotë shtëpia e shajt Allahut azza wa jall Qabës. Por thonë që në kohën e do thotë tufanit të Nuhut ishte shkatërruar, pastaj Allah e kishte dërguar Ibrahimin që të ngrit themelet e saj. Nuk ka diçka të vërtet se a ishte para Ibrahimit alayhi salatu wasalam çabia e ndërtuar apo jo. Ajo që është e vërtet është se Ibrahimi alayhi salatu wasalam është ai i pari që i ka ndërtuar çabën. A kishte themel apo nuk kishte? Allahu alem. Ai ishte i pari që i ka ndërtuar dhe i ka ngrit muret e saj, ashtu siç thot Kurani, dhe ai ishte i pari që kishte thirr njerëzit që të vinë ta bojnë tawaf dhe ta adhurojnë Allahun azza wa jall te ky vend i shajt. Thot Allahu azza wa jall wa adhim fi an-nas bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiqa. Dhe thirrin njerëzit për në hajj, do thotë që të vinë ta vizitojnë shtëpinë e shajt Allahut azza wa jall dhe ato vende të caktuara që Allahu azza wa jall i ka lidhë me ceremoninë e haxhit. Ya'tuka rijalan, kanë më të ardhur njerëz të ndryshëm duke ecë në kom, edhe kanë më të ardhur njerëz duke ecë me duke u thumë deve të lodhura nga çdo vend, ata drejtuan dhe vinë dhe i përgjigjen ftesës dhe thirrjes sote. Dhe Ibrahim alayhis salam pasi që ndërtoi çabën, thirrin të gjitha anët, në të katër anët që e janë jo njerëzë, vizitoni shpinë e Zotit, shpinë e Allahut azza wa jall, dhe Allahu azza wa jall ja u mundsoi që të gjithë njerëzit të ndëgjojnë atë thirrjen e Ibrahimit alayhis salam, dhe kush ishte i nënshtruar dhe besimtar u drejtuan ka çabeja, dhe prej asaj kohe që Ibrahimi e bëri atë thirrje e deri në ditët e sotshme, vazhdimisht njerëzit grupe shkojnë për me vizitu shtëpinë e shajt Allahut azza wa jall, çabën, dhe kjo ishte si përgjigje ndaj kësaj ftese të Ibrahimit alayhi salatu wasalam. Për këtë na po e shohim që Ibrahimi alayhi salatu wasalam është ai i cili e ka ndërtuar çabën, dhe tash vizita ndaj atij vendi, asoj çabeje, asoj shtëpie të shajt Allahut azza wa jall është bën një nga pesë kushtet e Islamit, që njëri nuk bëhet musliman përderisa nuk beson dhe nuk e kryn atë nëse ka mundësi dhe i plotëson kushtet. Për këtë shkak, do thot Ibrahimi alayhi salatu wasalam, me themelet që i ka vendosur kësaj çabeje, këtij tempulli të shajt, padyshim që ato themele kur i ka vendosur, ato kanë qenë edhe themele të fesë tonë që ne nuk konsiderojmë musliman përderisa nuk e besojmë se duhet ai që ka mundësi me shku, me vizitu, me kry këtë vizit të shajt në Qabe dhe me arrit atë kënaqësinë e Allahut azza wa jall dhe me arrit shlyerjen e të gjitha gjunaheve dhe mëkateve, ashtu siç na ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim alayhi salatu wasallam dhe pas ndërtimit të Qabës me birin e tij, do thotë së bashku me Ismail alayhi salatu wasallam, është kthy prap në Sham. Nuk ka qëndruar afër dëbirit të tij. Do thot në për hadithet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përmendet vizitat që ja ka bërë do thot Ibrahim i birit të ti, si pas shumisës argumenteve alon që ato jënë disa vizitat caktume, jo të shumëta, njëherë kër e kalon, herën e parë, herën e dytë kër ka ardhë për ta fliju, do thot, tregimin që e përmendet pak më lartë, hera e tretë me radhë është kër ka ardhë për me ndërtu çabën, dhe përmendën në hadithin e vërtetë Buhariut se ka ardhur edhe dy herë. Allahu alem se pasoj apo a ka ardhur në vizitë tek biri i tij më shumë apo ju. Edhe këto dy raste që transmetohen hadith vërtet po i përmendëm ne inshallah. E para është që Ibrahimi alayhi salatu wasalam pas një kohë kishte ardhur me vizitu shtëpinë e shajt Allahut azza wa jall çabën, po gjithashtu edhe me taku birin e tij Ismailin alayhi salatu wasalam. Dhe kur vjen në këtë vizit, tashmë Mekja është bën i vend i banushëm, janë mbledh bukur shumë fise, dhe tash njerëzit të gjithë janë duke ja mësy Mekës për me kry haxhin, me vizituat atë vend të shajt. Ishte bën një kryeqytet, një qendër e të gjitha vendeve për rreth. Kishte jetë, kishte gjallëri aty. Ibrahim alayhi salatu wasalam shkoi për ta vizituar
do thot shpinë e shajt Allah të zogjel, dhe gjithashtu dhe birin e ti, Ismailin a.s. dhe kur arriti atë, jam syu shpisë së birit e ti, trokit të ndirë dhe doli një grua, e cila ishte gruja e Ismailit a.s. Dhe e pyti se ku është Ismaili, i tha që ka dalë në gjah, sepse ne nuk kemi ushqim të mjaftushëm, ka nevoj që del në gjah, dhe Ibrahimi a.s. nuk e takoj birin, por kishte dëshirë që të dinte gjendjen e tij dhe pyeti se si e keni gjendjen. Filloi kjo grua që të ankohej. Thot nuk po kena, do thot ushqim të mjaftueshëm, nuk po kena, do thot as sapo na mjafton neve, po duhet bukur shumë me qëndru, me bëu sabër dhe kështu me radh një farfor me shprehje ankesat e saj. Ibrahimi alayhissalam e pa që për birin e ti që asë njëherë nuk u anku, nuk i përket me mojt një gru që ankuhet. Aji që asë njëherë nuk u anku, nuk i përket me mojt një gru që po ankoj ka kaq shpesh, bile po ankuhet para njerëzve të huj, sepse ajo nuk e dinte që kjo ishte Ibrahimi a.s. baba i Ismailit a.s. Për këtë shkak, i tha mirë, bënit fala Ismailit kur të vjen. Dhe jepja këtë këshilë. Gajjër, atë me të babik. Thuaj, Ismailit ndërraje poragu në shtëpis. Edhe, Ibrahimi a.s. doli dhe jamësy ju prapë shamit dhe u këthy. Kur erdhë, pas një kuhe, erdhë Ismaili, pyti se a ishte dikush në vizit dhe kështu maradhë dhe i tregoj që ishte njëri plak, ishtu mosh dhe ja përshkrujti dhe e kuptoj që ishte Ibrahimi, baba i ti. Dhe i tha, alanej porosina e amanet, tha po, e vetëmja, emanet ishte diçka që se kuptova që ishte. Tha, ndërraje pragu në shtëpis. E kuptova, thot emanetin, emaneti ti, porosia ti ishte që me ndru grune ti. Pse? Sepse një njerit, sikur se Ibrahim, sikur se Ismaili, nuk i takon që të ketë një gru që ankohet ka qëmë. Dhe Ismaili, a.s., u nda prej asaj gruje. Pas një kohë, dhije prap Ibrahimi a.s. që ta viziton Ismailin, dhe prap, subhanallah, nuk qëllën Ismaili atë, qëllën në gjah. E pyti Ibrahimi a.s. të njëjtën pytje, se si po kalani, që i keni rene dhe kështu më radhë, ajo përgjigje thotë, elhamdulillah, të gjitha mirësit e Allah të zëvgjeli kemi. Ajo mirësit e Allah të zëvgjeli, të regon që të gjitha mirësit i kemi, pasi që kemi imanin, pasi që jemi në vendin e shajt, po e adhurojmë Allah në zëvgjel, e jo që i keshen mirësit e kësaj dunjaja. Për këtë shkak, a e nuk u anku, Ibrahimi a.s. me priti, por Ismaili është dhanu, prap u këthy, po para se të këtheje i tha, bëni selam, Ismaili dhe thuj, emsik atëm e të bebek, mbaje fort pragu në shtëpisë. Kër erdhë Ismaili, të thotë gruja ti i përshkrujti se kush ishte këto, dhe ja të regoj këtë këshil. Dhe i tha, më tha aj njëri, aj plaku që ishte këto, aj njëri me ftyrë të bardhë të ndryqme, më tha që thuj Ismailit le të kapë fort, le të mbanë fort, le të lidhët fort për pragu në shtëpis. Thotë me nuk e kuptuva se që është pragu në shtëpis. Ismaili a.s. mi thotë, pragu në shtëpis i e te. Më këshilloj, baba im, sepse aje është Ibrahimi, që të kapëm fort për ty, sepse ti je, dhe të thëtë, një grua që po adin, pja adin Allah të zëgjel, mirësin dhe po e falenderojnë Allah në zëgjel. Para se të përfundojmë këtë regim, dhe para se të përfundojmë këtë emision në përgjësi, du që të dim se kjo, dhe të thëtë, nuk është për dikën tjetër pos Ibrahimit a.s. që ta këshilloj birin e ti me shkurorizim apo me mbajtje të grus. Përshkak se Ibrahimi pa dushim ishte pejgamberi Allah të zëvgjel dhe Allahu a zëvgjel i kishte jap aq pjekuri dhe aq dje sa që me dit me dalu se qka duhet dhe thot, të mbahet dhe qka duhet të lëshohet dhe të shkurorizohet. Për këtë shkak nuk është kjo mësim që ne ta qesim vetën në pozit të Ibrahimit a.s. dhe t'i thejmi bive tonë dhe kështu më radhë që lëshëje këtë gru sepse
kështu ka vepru Ibrahimi me birën e ti, apo mbaje këto. Ne këtu çka do të me mbarë mësim? Mësimi jonë këtu është kujdesi i babës për birën e ti, dhe kujdesi i babës se me kënë po e martën birën e ti. Dhe kjo papik dyshimi është e kërkume prej të gjithë neve. Qështja dytë është që cilësit se qëfar du të kjetë aja gru që duhet të mbahet dhe duhet të martohet njëri me te, dhe qëfar cilësie i ka aja gru që nuk duhet që të martohet njëri me te, është që me qenë gruja falenderuese dhe me qenë gruja që i din mirësit e Allahut Azza wa Jalla dhe që nuk ankohet. E ju të marim tërgimin në formën e saj shablon dhe ta zbatojmë atoj ku nuk zbatojt përshkak se Ibrahimi ishte pejgamberi Allahut Azza wa Jalla. Kishte shpallje dhe ajo shpallja, ajo dija e tij ja mundson të që të bëj kësi gjykime. Me kaq e përfundojmë këtë pjesë të tregimit të Ibrahimit alayhi salatu wasalam, duke lutur Allahun Azza wa Jalla me emrat e tij të bukur dhe me cilësitë e tij të përsosura që Allahu Azza wa Jalla të na ndriçoj zemrat tona, ashtu siç e kishte ndriçuar zemrën e Ibrahimit dhe Ismailit alayhi salatu wasalam. Dhe të na mundsoj që të dorëzohemi urdhrave të Allahut dhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kërkesave të fes tonë pa pyetje pse dhe pa do të thotë pa shprehjen e dyshimeve, por shkak se rruga e shpëtimit është dorëzimi ndaj Allahut subhanahu wa taala. Me kaq e përfundojmë. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad.